Përshëndetje, uroj të jeni sa më mirë. Receta për sot është një recetë e shijshme dhe e shpejtë me spinaq, që jam i sigurt që do ta pëlqeni shumë nëse e provoni. Vazhdojmë me përgatitjen. Në fillim do të hedhim 4 qepë të njoma. Do t'i skuqim me 2 lugë vaj ulliri qepët. Nëse nuk keni qepë të njoma, mund të përdorni qepë të thata. Më pas do të hedhim 300 gram spinaq. Fillojmë ta skuqim spinaqin bashkë me qepën në temperaturë mesatare, derisa spinaqi të fillojë të rregjohet dhe lëngu që do të krijohet nga spinaqi të thahet plotësisht. Ja pra, si që tregohet tek video, spinaqi është gati. Do ta fikim dhe do ta lejmë të ftohet. Ndërkohë në një enë tjetër do të marrim 4 vezë, 2 lugë kos, 2 lugë vaj ulliri, një lugë çaj kripë dhe do t'i përzijej mirë. Do t'i hedh miellin, gjithsej për këtë recetë kam përdorur rreth 300 gram miell. Miellin do ta hedh tek seta, por mund ta hidhni edhe direkt tek brumi. Do të hedh pluhur pjekje 10 gram. Nëse nuk keni pluhur pjekje, mund të përdorni një lugë çaj sot buke. Vazhdojmë t'i përzijejmë. Do të hedhim spinaqin, i cili është ftohur tashmë. Do vazhdojmë të përzijmë spinaqin me brumin derisa masa të bëhet një. Do t'i hedh 100 gram djathë të bardhë dhe 100 gram djathë kackavall. Djathë kackavall është sipas dëshirës, nëse dëshironi mund edhe të mos ja hidhni. Do vazhdoj ta përzijej mirë derisa të gjithë përbërësit të bëhen bashkë dhe të krijohet brumi. Brumin do ta kaloj në një tavë ku poshtë kam shtruar letër pjekje. Nëse nuk keni letër pjekje, mund ta lyeni tavën me gjalp ose me vaj. Do të hap brumi mirë tek tava, do ta sheshoj brumin tek e gjithë tava në mënyrë të barabartë. Pjekja do të bëhet me 200 gradë për 30 deri në 35 minuta. Fura është e parangrohur. Dhe e kemi gati. Një recetë shumë e shpejtë, siç e pat, dhe shumë e shijshme gjithashtu.
Nëse ju pëlqeu kjo recetë, mos harroni të bëni like, të komentoni dhe të ndani me shokët tuaj. Nëse e provoni, ju bëft mirë. Faleminderit që më ndot.